Pra, sot për sot, si janë tu e pas nga, me e hutu e me shkrimet tona, të cilat spjeli Napolona, e as nuk bahen besa shkall për me unë gjitë ku bahet pal. Këto janë vargjet e poeti Gjergj Fishta të cilat përfajtësues të qëndrës kulturore të shkodrës Pjetër Gaci, kanë zjedhur për t'ju kundur përgjigjur presidentit Republikës Bamir Topi vetëm një dit pas debatit të ti, me kure parlamentarin Jozefina Topalli, në lidhe me gjuhën e përdorë për saj. Duke i dalë në kraj kësaj të fundit në reagimin e shpërndar nga kuvëndi Shqipëris, Shkodranët e kësa kanë përdorur si pretek se reagimi që është e në gjuhës, kanë hedhur një lumë akuzash politike kundrejt kreju të shtetit. Edhepse në siglën e një qendre kulture, në reagim nuk janë kursyë raster ma si hora po spion. Dje Shkodra priste presidentin e Republikës për ufyë nga presidenti Bulevardit, ti kërkoj falje Shkodrës dhe Shkodranve, pa vota dhe mështetjen e të cilve nuk do të ishte atje ku është. Kërkoj me forcë të rheqen publikisht të deklaratave fyës e ndaj dialektit Shkodran, në të cilin penat arta që Shkodra kanë zirë në shekuj, stolisë në gjuhën Shqipe. Për 50 vjetëri është dohorat të tjerë që ti i dekoron për kontributet të shquara, e propozon për në majën e sistemi të dresis, u përpoqën të janderojnë gjuhën Shkodrës, dhe hynderi në vorë për të shduk deri dhe eshtra të atyre që shkruan vargjit të pavdekshme. Por Shkodra është prapaty, zoj krenare për traditën, kulturën e qytetrimin përëndimor që e ka në genë, e që asë horat asë setuesit e prokurorët e asë pjujt e sigurimit të shtetit nuk e zbehin dot. Gjëtë një vizit e punë në shkodrë, presidenti topi shënjestroj krye parlamentarën topali në lidhe me përdorimin me koreksit të gjuhës Shqipe. Në këtë qasë e pas deklaratës e topit, zonja Topali thasë e agjishamilët nuk mund të kuptojnë gjuhën e gjërqë fishtës.